Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi në lëndën e teknologjisë me TIK, klasa e 6 me mua arsimtarin Nahash Sivari. Për sot do të shpjegojmë një sinë mësimore, ëndra ime çfarë dua të bëhem. Rezultatet e të nxënit të njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të arrijë njohjen me profesionet e së ardhmës, dallon profesionet, shpjegon rëndësinë e profesionit e të ardhmës. Shpesh herë themi, kur të rritemi, dua të bëhem. Kur vin koha për të zgjedhur çfarë dëshirojmë të studiojmë dhe të punojmë në të ardhmen, është e vështirë të vendosësh se cila është rruga e duhur për ju. Shumica prej jush që sa po të përfundoni shkollën, thjesht, nuk keni një ide të qartë për rrugën e karrierës që dëshironi të ndiqni. Prandaj e keni të vështirë të vendosni se cila është drejtimi i duhur për ju, e ne do të flasim për disa profesione. Mësues, mësuese. Mësuesi apo arsimtari, profesori, është një person që jep mësim në shkollë. Fjala mësues mund të përdoret edhe për një person që shfaqet në një fushë të caktuar të dijes, ose të veprimtarisë shoqërore me ndikim të të tjerët, edhe që merret si shembull për të ndjekur. Mësuesi është njeriu që ka për detyrë të ndihmojë të tjerët, të mësojnë dhe të sillen në një mënyrë të re dhe të ndryshme. Profesioni i mjekut apo mjekës është një profesion human, ku bën kontrollimin dhe shërimin e personave të sëmur. Kështu që kemi një numër të madh të profileve të mjekësisë, si mjek apo mjeke e mjekësisë së përgjithshme, stomatolog, kirurg, dermatolog, urolog, ginekolog, oftalmolog, farmacist e tjerë. Profesioni i inxhinierit apo inxhinierës. Bëhuni një teknik i shkallët dhe ndërtoni produktet më të mira e më të sigurta. Inxhinieria është njëra ndër fushat më të popularizuara për studim në ditët e sotme dhe ofron specializime të ndryshme në këtë fushë. Inxhinierët janë ata që e bëjnë botën tonë më funksionale, që ndërtojmë në komunikacion, ndërtimtari, gjeodezi, elektroteknik e tjerë. Shkenca kompjuterike. Të gjithë e dim se po jetojmë në një epokë digitale, si rrjedhoi se cila industri ka një shkallë të lartë të nevojës për gjeni kompjuterik. Studimet në shkencat kompjuterike dhe në teknologjinë e informimit dhe komunikimit, apo TIK, ofrojnë një fushë të gjerë specializimesh se teknologjia e informimit, zhvilluës sotverik, inxhinier i rrjeteve, dizajner i webit, testues të lojrash, menaxher i databazave e tjerë. Dizajner apo dizajner është një profesion. Nëse gjithmonë e keni parë veten si një person kreativ që ka sy të mpret sa u përket detajeve, atëherë një diplom në fushën e dizajnit mund të jetë e përkryer për ju. Dizajnerët janë të ruri që qëndron pas se cilit koncept apo ide për logo, pako, ushqimore, web faqe dhe shumë e shumë të tjera. Ju mund të punoni në profesion si dizajner grafik, artist vizual, editor reklamash e tjerë. Detyrë shtëpie. Shkruani një esej për ëndrën e profesionit tuaj. Detyrën dërgoni në emailin e mësimdhënësve tuaj. Informacionat janë të marrë nga këshillimi dhe orientimi në karrierë përmes pusulla.com. Për çdo informacion që ju dëshironi të krijoni për vetë vetën rreth karrierës, mund të hyni në webfaqen www.busulla.com. Miropafshim.
We'll be right back.